Edhe mirë po ashtu që kemi një problem real me ata që punonin në Zez e i tani rrinë në shtëpi. Por miq, ne nuk mund bëjmë dot asgjë së mbyllur edhe në këtë drejtim. Nuk ndajmë dot së mbyllur ne një ndim për kë punonte në Zez, sepse pastaj bie që të vi kushdo dhe të thotë mi jepni edhe mua një pak lufte se unë kam punuar në Zez. Ne pa diskutim mund t'ju ndihmojmë, ama vetëm nëse ju na i hapni sytë dhe na tregoni se ku keni punuar në Zez, në cilën kompani apo në cilin biznes dhe kush ju ka paguar në Zez. Dhe kjo jo për të penalizuar punëdhënësit për shkeljen e rëndë që kanë bërë duke ju mbajtur në Zez, por për të verifikuar rastin dhe për t'ju dhënë hakun.